mirë, ishte edicioni 22 me radhë dhe për herë të dytë ansambli Lidhja Prizren kthehet si fituese e festivalit Oda Dy Vranë. Do thot, sigurisht që kjo nuk ka qenë hera parë që keni qenë pjesëmarrës në këtë festival? Keni qenë edhe hera vëtjera? Jo, nuk ka qenë hera parë, për herë parë kemi marrë pjesë në vitin 2009, ku edhe atëherë jemi shpasë si fituese i festivalit, në ndërko që edhe vitin 2014 hera e 2, 15 hera e 3, dhe këtani në vitin 2016 po ashtu ansambli Lidhja Prizren u shpasë si ansambli më i përgatitur me performansë më të mirë në festivalin Oda Dy Vranë. Këtu përshojmë disa pamjet që ne keni dërguar më heret nga Oda Dy Vranë, një paraqitje, më duket se këtu e në prej fillimi me dy të panxhinë dhe së regjitë. Po, ta e në instrumentalistët të sirë për cilën grupin e baltarëve. Por gjithashtu ka pasë edhe këngë dhe vale. Po, ne zakonisht, kur paraqitemi në përkësi evente mbarkomtare, ku marim pjesë grupe dhe ansamble nga hapsira në bashkë shqiptare, ne paraqitemi me valën motive nga rajoni ynë, po ashtu edhe me këngëtar të qytetit të Prizrenit. Po, ansamble tjera që ishin pjesëmarrëse, kishte shumë ansamble? Po, festivali mbarkomtare Oda Dy Vranë është zhvilluar për 3 ditë me radhë, dhe gjatë këtyre 3 netëve në fakt kam performuar diku rreth 18 ansamble nga gjitha hapsira shqiptare, duke filluar nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali, Zi, Preshevë, Bujanosi dhe shumë grupe tjera, edhe se cili grupë në mënyrën e vetë ka përfaqësuar qytetin apo treven prej nga Vjenë në mënyrën më të mirë të mundshme. Pashtu edhe ansambli ynë në natën e fundit, përkatësisht në natën e tretë festivalit, me një program jashtëzakonisht të përgatitur, me një performans shumë të shkëlqyeshme, duke përfshirë edhe jo vetëm valltarët, për edhe këngëtarin e minjor që të Prizrenit, Ylmizë Tafallarit, e cila joshi publikun dhe bëri për vete, në ndërkohë që si të kompletuar nga juria profesionale, u vlerësuam me grupin më të mirë dhe si fituese e festivalit. Po, sigurisht që kjo nuk është hera parë që ju paraqiteni në një festival për këtë vit, po flasë, keni qenë edhe në Ulqin gjatë verës, në fund të verës në fakt, nëse më nga bunë. Po, ne kemi qenë edhe në Ulqin edhe në Gjirokastë, në dy festivale ndërkombëtare të cilat janë organizuar më parë. Edhe kjo ka qenë festivali për këtë vit, nëse mund të themë, se festivali i fundit. Edhe me këtë çmim ne kemi kurorzuar një dekadë të tërë të punës për 10 vite me radhë, pasi që në muajnë djetor, krimtojmë 10 djetorin e themelimit me përplot 250 antarë të ansamblit Lidhja Prizren. Po, 250 antarë, thate edhe ju, jeni një ansambl i madhe, sigurisht për marë pjesë në festivali, janë edhe këto shpenzimet e pjesëmarrjes, si po ja arrini që t'i mbuloni? Po, si çdo grup, ashtu edhe ne ballafaqohemi me probleme të natyrave të ndryshme financiare, edhe vërtet është paksa e lodhur dhe e mundishme që ti sfidosh gjitha këto probleme financiare, mirë po vullnet i madh për punë dhe dashuria ndaj profesionit dhe gjenden forma, gjenden donator, gjenden formulat të ndryshme për të realizuar, sepse në të shumë të në rasteve kër organizimet e festivaleve kërkojnë vetëm aranjimin e transportit nga grupin ndërsa akomodimi dhe ana tjetër organizative i takon organizatorit. Po, sigurisht. Mirë, e tha që kjo do tjetë edhe festival, në fakt është festival i fundit, pjesëmarrja juaj e fundit për vitin 2016. Sigurisht tash keni edhe pak kohë ndoshta për të krijuar diçka të re, për të cilur diçka të re për vitin 2017. Ne, si që tash ma parë, jemi në flugur më të matë të përgatitjeve për të shfaqur dy koncerte me datën 9 dhjetor koncert me grupin e të rriturve dhe me datën 19 me grupin e gjeneratave të reja apo grup moshave të reja. Sigurisht se ne nuk do ndalim me kaq, pasi ta përmbyllim këtë dekadën e parë të punës dhe shumë të suksesshme, na pret edhe një punë tjetër, një punë në mënyrë kontinuative, na presin edhe disa festivale tjera dhe disa organizime tjera, prandaj mbetem me paqe pas vitit apo dekadës e parë të punës, ti përkushtohemi të punës të vazhdojmë edhe më tutje.
Dhe pak ditë në kanë betur deri tek dita e flamurit 28 nëntori, sigurisht që ansamblet kanë punë edhe më shumë në këtë fest. Do t'jeni aktiv, do t'jeni pjesmarës në ndonjë organizim? Ne jemi më shumë të fokusuar në ditëlindjen e ansamblit, po megjithatë nëse presim ndonjë konfirmim edhe nga ndonjë organizator, apo nga komuna e Prizrenit, apo ndonjë organizator i ndonjë natyre që të na ofroj dhe që të jemi pjesë marës edhe në këto festa, për cilën shpresojmë që brenda këtyre dy diteve do të marrim një konfirmim dhe që të mbajmë edhe këtë koncert. Jeton, unë të falenderoj shumë që ishe mysafiri juni, juroj punë të mbarë dhe përmbyllje të sukseshme të këti viti. Falenderoj të juve, gjdo herë që për në aftoni dhe që në promovoni me një farë mënyre, faqë suksesit dhe rezultateve të ansambli Lidhe Prizrenit. Falenderoj të njerë, me që këtu po përfundojme dhe biseden me Jeton Qafleshin, drejtor i ansamblit këngëve dhe valëve Lidhja e Prizrenit.